para, du me ju falenderu të gjithëve për këtë përkushtim edhe për punën që po e bëni çdo ditë. Kjo është shumë e rëndësishme dhe ju falenderojmë shumë e ju kërkojmë falje për krejt çka po ndodh aktualisht në Kuvendin e Kosovës edhe qytetarëve të Kosovës ju kërkojmë falje. Sa i përket zgjedhjeve lokale, është e vërtet, ne fokusin tash e kemi tek zgjedhjet lokale. Është shpall data e zgjedhjeve, 12 tetori do të vije shpejt, jemi në përgatitje dhe jemi duke i propozu kandidatët për kryetar të komunave, po edhe kandidatët për asamble. Dhe normalisht që kjo sagë që po e shohim çdo ditë, ky cirkuz, bie nën hije kur ne tash fokusin e zhvendosim ka zgjedhjet lokale, por në asnjë moment nuk duhet me e lënë anash këtë cirk që po ndodh aktualisht. Dhe ky cirk është krejtësisht si rezultat i partisë të madhe dhe kryeneçësisë saj për mos dalë nga kjo krizë politike. Krizë politike jemi në krizë të thellë dhe përgjegjësinë kryesore për këtë krizë e ka partia fituese e zgjedhjeve. Ajo duhet të bëjë përpjekje për dalë nga kjo krizë politike e nuk ka një përpjekje të tillë. Kjo është brenga jonë kryesore. S'ka përpjekje për dalë nga kjo krizë. Ja, ne ta shkojmë aty brenda e dim rezultatin, sepse nuk ka pas asnjë përpjekje për dalë nga kjo situatë. A është ndershme tash deputetët aktual që janë të betuar të garojnë edhe në zgjedhjet komunale, kur për një mision që janë zgjedhur nuk kanë mundur ta kryejnë atë me sukses deri tash këtë vit? Shani, partitë politike garojnë në komuna me, si të themi kështu, me ekipet e tyre më të mira. Andaj edhe deputetët, po që se garojnë për komuna, unë e shoh si krejtësisht normale, kur fitojnë, japin dorëheqjen nga ky pozicion. Siç kam dhënë dorëheqje unë nga nënkryetari i Prishtinës për të ardhur deputet i Kuvendit të Kosovës. Por ka disa të cilët po i mbajnë dy pozicione aktualisht. E kjo është kundër kushtetuese. Nuk mundesh me qenë edhe ministër, edhe kryeministër atje në detyrë, edhe deputet këtu, edhe kryetar komune diku tjetër. Pra, kushtetuta jonë e ka shumë qartë, ose në ekzekutiv, ose në legjislativ. Deri kur doni me vazhdu me të dështimet sonsa? Shikoni, ne sa na përket ne kemi interesim dhe bëjmë thirrje që zgjidhja me u gjetë me njëherë, me ardhë deri tek një marrëveshje politike, e kjo është përgjegjësi e të parit, le ta bëjnë marrëveshjen politike. Ka opsione, ju lutem. Pra nuk është Kuvendi i Kosovës pa opsione. Mundet me ardhë deri tek një marrëveshje politike në qoftë se ka përpjekje serioze.